الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. فلندريم ذا لفدريم تي بركاس نبتم الله وتم ذروار كريو وستيوسيس باشا الله ذا بكيمة تي شوفشم بروفيت انتون محمد عليه السلام جوكيم رث وشيمة ذا بيبة أوريجينا أرس وشيمة ذا بيت يانت ليوارا دوكو بازوار نفيالن الله تلارتسوار او يونيرز هاني برياسا چه جنند بيتوك ajo është lejuar dhe e mirë për ju. Bekare. Nuk lejohen nëse ka tekst nga Kurani dhe Suneti që i bëtë ndaluara, si e ngordhura, gjaku, mishi derit, pjetë dehese dhe ato që ngjajnë me këto. Ajo që shëriati ka ndaluar është do gjë që është vërtetuar se i bëm dëm njëriju. Argument është fjallë Allah të lartësuar dhe mos i vrisni vetet, mos i dëmtoni vetet e juaja. Nisa. Gjithashtu, ndalohen ushqimet dhe pijet e pista me argument, fjalën Allahut të lartësuar dhe jua ka bërë të ndaluara gjërat e pista. Allahu e ka përmendur tekstualisht ndalesën e gjërave të pista prej të ndytave. Islami ndalon të gjitha llojet e drogave dhe argument është fjala e profetit, lavdërimi dhe paqja Allahut qofshin mbi të, çdo pije dehëse është alkol, dhe çdo alkol është i ndaluar, muslim. Prej gjërave të ndaluara që janë përhapur në këtë kohë dhe duhet të largohesh të kesh kujdes prej tyre është pirja e duhanit, sepse ai është prej gjërave të ndyta, ka dëm në të dhe është shkak për ta sëmurur trupin me sëmundje kronike shkatërruese, gjë e cila është vërtetuar me siguri në studimet mjekësore bashkë kohore. Gjithashtu ndalohen tabletat që të lëmë pa gjumë ose ato që të vënë në gjumë, përveç rastit kur personi e ka të nevojshme dhe me rekomandim nga mjeku specialist, sepse pirja e tyre është e dëmshme.